ndjeshme, jo vetëm për aktorët, regjisorët, pra artistët, por edhe për publikun, pra djenë e juar të hapin kinemat, por jo teatrot, dhe kjo do tjetë një rubrik, ne do të krijojmë në formën e forumit, Adriana Tolka është eftuar në studio, mirëmëngjes, aktore mirë njohur, keni vendosur që të shtunën bojnë nesër dhe pas po? Nesër në orën 18:30 po? Në teatrin veror të Universitetit të Arteve po? Rikthehet Boing Boing. A do rikthehet? Po, po. Koa apo? Koa me shumë gjasa është e mirë, do jetë e mirë i kemi në rregull. Mark Thomas. Boing Boing është një nga komeditë më zbavitse, domethënë nuk ka më gjë më të bukur të paktën që un kam parë në sall. Gens Fuga, pedagog i Universitetit të Arteve, ta kam vënë profesor Gensit të japin çik më tepër pesh. Ma e duhet në këtë kohë sidomos duhet. Ose dikush nga ata që bëjnë skenarin ka dash tregoj që ke mosh tani, e një far moshë. Jo, mosha tregon. Mosha tregon. Në lidhje të drejtë për drejtë, Rita Gjeka, drejtore teatrit Migjeni, mirëmëngjes Rita, gëzohem që të risho, njërë një avë duhet të takojmë pa tjetër me ty, e kam si antidot, të përqafoj fort. Ndërsa, Zamir Akita, drejtore teatrit Andoz Zago Qajubi, është duke vozitur, por nuk po jep ajo makines, po jep bashorti me siguri. Po, e kam Beni në timon, kështu që jam mirë mirë mëngjes, jam e qep të flas me ju, keli të përshëndes shumë dhe shumë shpejt edhe ne do të bëjmë një test në kosh, tu se kemi dhe ne ca interesa letrarë. Oh, fantastike, do vi me shumë dëshirë. Ku je duke shkuar sot? Ku po shko? Po shkoj në Tiranë, sepse në Tiranë po shkoj, sepse ne kemi filluar një bashkëpunim Bashkia e Tiranës me Bashkinë e Korçës, një projekt që nëse nuk na hapet teatri, s'di si do t'ja bëjmë. Po me shpresën të hapet teatri dhe të fillojmë. Jo, duhet ta hapim teatrin. Ne jemi duke bërë prova. Ndërkohë po bëjmë dhe disa takime për këto problematika që do të flasim sot. E Rita, se e kemi filluar të dyja. A, do më pëlqen shumë. Ju e dini që një nga martesat më tradicionale, jashtë fisit, po themi, është Shkodran me Korçar. Është alamet martesat. Po, unë dhe Rita njerë jemi të lidhura shumë që nga vitet 80, kur kemi qenë akademi. E, po mirë, atëre, është diçka që shkon, është diçka që shkon. Atere, Adriana, si të duke vendimi që hapet kinemaja, për nuk hapet teatri? Unë për momentin nuk e kam djerë, sepse kam qënë pjesë e shfaqes Jul Cezar, po, e cila vetë shfaqe është e përshtatur në ambient të jashtëm, dhe kemi bërë një mini turne në për disa qytetet Shqipërisë, me gjitha të shumë rastësor, ku të na japin leje, ku të gjemi ambient të përshtatëshëm për shfaqe, e vështirësira të tila, tani në afrimin e shiut, në më thëmë kemi betur në mëshirë në fatit. Ndërsa, ky vendimi më duket një qik absurd, këto masat anti-Covid në përgjithësi kanë një loj alogizmi brënda tyre, nuk duat të diskutoj këtu, por mendoj që si teatri, si kinemaja, ofrojnë të njëjtin ambient për shikusin, mjaft njerëzit vinë me maska si në autobus, ku kontaktet mes njerëzve janë të përditshme, në një autobus nuk infektohen, ndërkohë që po të vinë njërë në teatr, duke ruajtur dhe një larkësi, mund të infektoheshin. Por, mendoj që gjërat janë më të thella se do shte do dali gjatë emisionit. Gens, problemi është se unë e di se cila është logjika pse nuk hapet teatri, pak të në të që autoritetet do në thonë, është që teatri është fizik, ti e profesor, ti e tani ke provimet e studentve, dhe teatri është mardhënje, në skenë ka mardhënje me saktorës, dhe pikërish kjo mardhënje mund të kthehet në një loj për quajmë vatër infekcione. Në fakt janë dy protokole që në rrasë e do ishin ideal, do në ndimonin një arzakoni shumë. E para është protokolli i teatrit dhe hapja e kinemave mund të marrë hua protokollin e spektatorve në teatr, ndërsa përsa i përket aktorve apo trupes realizuse janë protokolle sportive pastaj që mund të aplikohen. Po pas e këtë dojë të thojë, a? Janë është thjesht një mekanizëm, mendoj, për të transferuar nga drejtorit mjekësore, shëndetësore, që janë ato, të vinë dy protokolle, tashmë të testuara dhe të mos bredhim bacheve duke shfaqur vepra që ja vlen, do më thënë që të kenë vëmëndjen e publikut. Në konceptin tim, është një hap që është shumë i vonuar,
do të duhet, do më thënë që gjithë aspekti i kulturës, duke filluar nga ministria, pse jo institucionet përkatëse, qoftë edhe pushteti bashkiak, të ushtrojnë presionin e tyre ndaj drejtorive shëndetësore, ato që mund të përcaktojnë protokollin, në konceptin tim. Rita, në teatrin e gjeni është parashikuar, të paktën ti e ke vënë në plan që të kesh një premierë në datën 5 nëntor. Apo jo? Po mendoj të mos bëj një tjetër, të mos bëj një premierë tjetër tash më një herë. Po, pas fal të gjithmon tani. Pas fal të vola. Jo, e di pse. Jo shpirt, po do mi ikë vala se jam në rrugën prenjas librash dhe do shkëputen. Dhe ta kam pak dalu. Dalu 2 minuta, su banami. E kam e nëzitim, rrit. Po jo, jo. Pap kraun, më zemër. Po jam bëja shqidem se jam rrugët. Fol, po se fol Benin. Fol e dashur, fol. Rita të ta presim pak, të lutem Rita. Zamira jepi. Jo, kam shumë rrafse, mund të ndaloj, po jam në këtë rrugën e vështirë që edhe dalje është vështirë të gjesh tani sa të kap diku. Unë doja të thosha që është skandaloze të filloi kinemaja dhe të mos filloi teatri. Jemi bërë jo vetëm bohem, por jemi stresuar shumë. Nuk arrim dot që shfaqet që kemi në repertor të shfaqim. Kemi bërë gjëra të sajuara që kemi bërë shfaqje jashtë për shkak të kushteve, por nuk është ai teatri që duhet të bërë. Emocioni i skenës është i papërsëritshëm. Unë dua të them që teatrin po e le të la, nëse vazhdojmë me sa kohë, edhe ne vetë do ta kemi vështirë të kthehemi skenës. Ndërkohë që jo vetëm artistët e kanë mënyrë jetese këtë gjë, mos harroni që ka shumë artistë që nuk kanë një rrogë siç kemi ne me Ritën trupat tona. Po ka artistë që janë privat dhe që duan të punojnë me projekte, dhe mendimi im është që duhet të kthehet kjo gjë. Unë dhe Rita kemi biseduar të dyja dhe kemi marrë aprovimin e gati gjithë drejtorëve. Unë fola me Jonita Beqo, me Kiço London, me Agron Zocën e Fjerit, me drejtorin e Tursit, dhe ne të dyja me Ritën dhe me shumë të tjere dhe Çulishme, sigurisht, dakord, s'kam arritur të flas me të. Dhe ne do të bëjmë, do t'i kërkojmë takim ministres. Ne do t'a bëjmë këtë gjë si artist dhe misisht do t'a kërkojmë, por dhe ligjërisht duhet të bëhet kjo gjë. Ne duhet t'ja dalim që teatri të fillojë normalisht. Ndoshta me një përqindje të caktuar në sallë, por ne kemi teatro që me një përqindje 35-40% mund të paktën ne në Korçë, por edhe të tjerë mund të kemi gati 100 veta publik. E po ta ka plot teatro me 100 veta. Ore, Samir... Që nuk na pengon asgjë që të fare mund të gjatë rrugës i shala s'po shkëputet. Samir që je Beni makinës nuk të dridhet kamera fare. Ti mirë që ke... Po e mbaj në dorë që ta ti shë shiko si e kam. E ba, e, mirë që ke alamet buri, po ke dhe alamet shoferi, dhe përve përves tjereve. Rita, të ndërprem, Rita. Zamira më ka nërëprej, nuk është nëjtë dami malë. Jo, jo, absolutisht. Më thej që do bësh një premier... Më thej që do bësh një premier tani shpejt, por premiera në Shkodër jashtë nuk është e garantuar, sepse shpreja e famshme nuk ka Shkodran Terun dhe Lezhjan Kreun, është aktuale dhe sot e kësaj dite. Prandaj, ku do t'a bësh shfaqen? Shfaqen teatrë më nërmanë? Ja, në hapë kërëma, du të më hapë dhe teatrë. Sepse këtë sërën që paska, se aktorët ka kontakt njëri me tjetëri. Po sigurisht përpënërim gjithë dhjetë bashkë, po ne këna përnur të shumë një e gjithë. Të gjithë bashkë rrim, po e këtë shtetje kushtor, aktorët rrim gjithë dhjetën bashkë. Tani, nëse ju merë një masat, vendosë një maskën, keni një distanë sociale kur bërë një provat e tavolinës, edhe mua nuk duket në një rezik i madhë kjo gjithë, jeni në ambjentet aerosura, edhe... Po ja, më nuk të teatri Migjeni ti e din sa i madhash, teatri Migjeni ka 600 dhane gati. Po pra. Imaginat, bashkë për shvaqje me 200 dhane. Aq ma shumë që unë kam 20 loja për 4 vetë, ka një sop 100 dhane, kam vetëm loja unë. Që që unë në kam shumë problemesh, problemi është urejtja ka shi teatri që nuk kanë të qefë në adhanë, të problem hapësirët e asë nuk diskutohet. A, pëse ti mendonë që ka një natë të qeverisë për teatrin? E me nëjë ka herë mërë këta, a shemë në tjetërin, a shemë në dritë e redilit aty që dhëmë dhemëra. Me me nëjë, rritë e natë. Jo, i natë kanë. Kanë njësi të keqe, do më thani jena bira fullit e kavallit, kisha me thani. Por që për popullin, sepse për falin taksa pagusi që këtë ranë në nalin, që qëjnë një në ba,
Unë kam dy premiera kili, dhe të dy premiera të reja përveç repertorit. Dhe nuk jam në gjendje me javan atyre të cilë të pagoj, po kishe turë për shpëma. E, kuptoj, të shove dhe një farë revolte. Mi gjithë dhe gjenës dhe të hapë teatrit. Dhe më s'ka si loj pëse më stave teatrit. Dhe më ku është logika? A e dini që do filloj kampionati, greva e klubeve po thuaj po përfundon dhe do të filloj kampionati futbolit? Ata kanë shumë të e për kontakt si sa artistët. Edhe Keli dhe Maqedonia, Kosova i kanë hapur teatrot. A. Shtu që edhe kanë bërë një regull që të mos ketë më shumë se 8 deri në 10 personaje në skenë. Dhe të mos ketë skena që afrohen shumë me njëri tjetrin, për të ruajtur aktorët, ndërkohë që është ajo që thot Rita, ne punojmë bashkë dhe ne e dim se si e kemi situatën tonë të për Covid. Edhe unë u infektova, e kalova Covid, po asnjë nga qendra artit dhe kulturës, nga gjithë punojësit e mi nuk u infektua, sepse ne kemi punuar në distancë, ne kemi qenë me maska kur është dashur, sepse kur kemi bërë prova, sigurisht kemi qenë me maska. Dhe asnjë prej tyre nuk u infektua, asnjë. Jemi 50 punonjës. Po më tipo vjen në Tiranë na është infektuar Lali, po nuk është se u infektua në kryetari i bashkisë. Kupton, nuk është se kishte ndonjë problem kjo. Po mirë, nuk është kusht që do të infektohen të gjithë. Kjo varet nga rregullat që ishin, edhe mund të infektohen, s'është gjë po. Madje nuk e ke iden sa tifo pati që të infektonte Lali kryeministrin, po duket ata nuk para takohen, domethënë. Nëse tani ne po flasim as për kryeministrin, as për jo, thash domethënë për distancën, për distancën. Edhe kur takon ambient hapur. Tani ideja jonë, domethënë ne jemi artistë, ne jemi njerëz, ne jemi miq me njëri tjetrin, ne duam teatrin shumë, ne na vëm teatrin. Shiko, ne nuk prekemi që të mos flasim ne sikur kemi interesa financiare, përfitimi absolutisht. Ne nuk na është ndërprer paga. Ideja është ne nuk po bëjmë do teatër. Ne duam të bëjmë teatër, ne duam të mendojmë dhe ata artistë të cilët nuk kanë një pagë dhe janë punojnë me projekte private. Si do jetojnë, jemi një komunitet jo i vogël, por jo i madh, por jo dhe i vogël. Jama, në këtë moment, Genci është bashkë me studentët e ti, po përgatisni provimet. Provimet janë teatër, se ju nuk është se bëni teoria, po jo. Kemi kufizimet tona, që nuk do ketë spektatorë njërë në tjetër. E të bashkë është kjo, provim pa spektatorë, do më thë Vërtet është e të mërshme, sepse në fund të ditës, ajo që ka ne trajnojmë dhe studentve është eksperienca e tyre me spektatorët. Do më thënë mësë shumë ti, ata duhet të gabojnë në sytë e spektatorëve që të mësojnë. Po, pra. Ky është avantajë i të shkollës, apo arsimimit, apo edukimit e tjere tjere, krasimisht me amatorët. Amatorët nuk e kanë këtë shansë, po themi, të testojnë vetën e tyre me spektatorë. Kështu që për ta në pikpamje teorike, provimi është i marë, por në pikpamje praktike, ata kanë humbur balafaqimin e tyre me fansat e arshëm, të paktën në konceptin tim. Çështja për mua është shumë herë me ngatëruar se sa një hapja apo një mbyllje, e thjesht. Çështja është, do të thënë që... Pa ma thuaj një si është. Ne u gjetëm vërtetë pa përgatitur dhe na u desh të gjithve që të merrnim protokollet qoftë edhe të OBSH-s apo kush mund të paraqiste protokollet e para për mbrojtje nga kjo sëmundje. Ajo që ka u konstatua me keqardje gjatë kohës së karantinës dhe më pas, ishte çështja që ne si interpretues dhe krijues, pasi artist është një titull postmortum, është një titull që ti e merr pas vdekjes në mënyrën e ngritjes së jetës tënde etj. Kështu që si interpret dhe edhe Rama që i thot Lulit artist pas ka ndashur. Mendoj që kryeministri është shumë i saktë në momentin e përdorimit të fjalëve, të paktën për sa i përket fjalorit. Ne kemi një çështje tjetër që është çështja shumë e madhe që ne nuk kemi strategji, ne nuk kemi një ligj të rregullimit të profesionit të interpretit dhe krijuesit, pra ne nuk kemi asnjë lloj aspekti ligjor që në rast krize, dhe jo vetëm sëmundje, po mund të jetë përmbytje, mund të jetë zjarre, tjerë, nuk e di se çfarë mund të jetë, ne të jemi thuajse me gjysmë protokolli gati. E kuptoj. Kjo ishte... Por, pyetja ime është shumë teknike. Jenë në moment që po bënë mizaskenat me studentët.
Dhe është çështja e kontaktit, pra, domos si po i bënim mizaskenat, se kjo është gjitha, se këtu mund të kuptojmë se si mund të vendosin nëse pas nesër Rita shfaqen se e ka ndarë mendën që do dalë në premierë, do unë e njoh shumë mirë, ajo do hapi sallën, e kam sigurt këtë. Po, po, patjetër. Në pikpamje teknike thjesht kam qenë i favorizuar se kam pasur antikitet. Po. Dhe në antikitet në konceptin tim nuk prani si më thënë, distanca e aktorve ka qenë më e madhe, sepse ka qenë figura, kanë qenë figura të ndërtuara në mizansen, për të parë nga lartë, thuajse nga amfiteatrët e ndryshme dhe teatrët e vjetër. Edhe në konceptet të tjera, po themi të mbrojtjes së individuale, kemi qenë jashtëzakonisht shumë strikt. Nuk e di. Adriana, ju Cezari, shfaqja është pasive. Domethënë, vepra është klasike, Shakespeare, pra janë shumë njerëz që hyjnë, dalin etj etj. Është e paevitueshme që ju mos të paktën mos rini afër njëri tjetrit. Dhe është infektuar deri më sot. Shfaqja është shumë intensive, kontaktet janë shumë të afërta. Po. Kontakt fizik. Edhe tek Boeing ju keni kontakt fizik. Po, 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 me kolegun. Do e bëni prap. Po sigurisht, biles në prova dje, bani maska dhe i thash Gentit një moment, unë me karakterin tim agresiv do vit ta ul maskën aty. Ashtu është. Gjo ka një gjë, Keli, e gjitha kjo do me thënë, unë jam shumë dakord, jam me Ritën, kjo bie erë të keqe, kush do gjenë një mundësi, kush nuk do gjenë një justifikim. Tani duke mbajtur, artistin, po nuk e vuret punoj, artisti vdes, se i umbi në reflekset, plus edhe shpirtërisht denigrohet shumë, bie, kjo e vdes krimtarin e ti. Dhe mendoj që me shkatrimi komunitetit teatror, qon uj në burimin e sektit që na qeveris për momentin. Një shoqëri pa teatr, një qeveri, një pushtet, pa teatrin që të ketë ndikim në popull, e ka më të letë të dominoj masat dhe të ushtroj veprimtarin e ti. Kjo është për mbledhje. Ti e shesi konkluzion, po? Po, unë, jo nuk e shof, si konkluzion qytetar. Po na ndikon direkt në jetën, jo dakord, shumë kish mendimin, po na ndikon direkt në jetën tonë. Pse teatrot? Një nga pikat është synim shkatrimi komunitetit teatror. I komuniteti teatror bën pjesë në elitën e vendit. Ai është agenti këtë. Tani kjo nuk është vetëm këtu, ka një gjë. Kjo është planin e një pandemie që thon pandemie botërore, unë mendoj që tashmë po ta vësh re, është vendosur pak a shumë një sistem vizash me Shqipërinë. Mimi, kjo është ditë në diskutim. Në kuadrin e kësaj është largimi i njerëzve. Dhe jo vetëm. Është rritur shumë e ndeku, midis janë shtuar shumë, keni vërë e ishë miliarderët janë shtuar, të varfrit janë varfruar edhe më shumë. Po vlojnë ujrat, këta njerëz mund të shpërthejnë, këtë distancim nuk i lë këta njerëz se të ushtrojnë të drejtën e tyre. Këto që thua ti, nuk është se nuk shkojnë bas shies time politike, por... Jo të lutë mos pas shies qytetari bërse. Oke, oke. Ta quajmë kështu, sepse njerëzit konfondohet shumë këtë term, edhe unë, para shumë kosh, kam qënë e ndërgjegjësuar keq në lidhje me këtë term, tani që jam ndërgjegjësuar, kam bërë zgjidhjen time, dhe po jap edhe opinion. Po, po, shumë mirë, jashtëzakonisht. Ajo që mendoj është që edhe në vende tjera perëndimore, për shembull, përpara disa kohësh, pata një bisedë për muzikën lirike, për teatrot lirik. Tu ka qenë Josif Gjipali, mysafir. Dhe mësova që dhe teatrot lirik në përbot nuk është se po bën një jetë kajtë lirshme. Për shembull, Ermonela Jaho ka arritur t'jap një premierë në Athinë. E ka dhënë para një jave. Dhe në vëndet tjera, ajo nuk ka dhënë koncert. Janë koncertet recitale, ose muzika e dhomës, që po mundohet ta plëcoj vakumin. Por, opera nuk ka. Nuk ka ma. Jo vetëm kaqë, për para një jave kishe gjithë teknikët apo backstage-in e Italis që kishte dalë në grevë. Dhe ata janë një sistem të ngritur. Okej, ne nuk e kemi sistemin, po si me thënë, kufizimet përsa i përket arti tonë janë... Me gjëtë, ajo që të të Adriana... Më falë, pëse hapen kinemat janë private. Shteti vjelë. Jo, për hapin e kinemave, unë kam qënë një nga gazetarët më të revoltuar, se të hapin e kinemave është mbyllur vetëm në Shqipëri. Okay. Mua nuk më rezulton që kinemat në përëndim të jenë të mbyllura. Kuptohet ka pas masa. Atëre, po qëfar ndryshimi ka që ty publiku dhe në teatër? Po pra. Si në kinema me shfaqe me pak personazhe?
Po pse, ce problematike Zamir, ka kjo? Zamir, ti mendon që kemi të bëjmë me një strategji që të na varfëroj shpirtin duke na imbajtur artistët larg? Unë nuk e, dëgjoj, nuk e mendoj që është një strategji dhe janë menduar se ata arti ndoshta është më pak në, në fokusin e tyre dhe ne prandaj duhet ta ngremë zërin gjithë bashk, por jo duke dalë në shesh, se muzikantët kanë të njëjtën problematikë me ne. E bën ata dorën dhe në shesh, por nuk arritën dot asgjë. Ne të bëjmë një takim zyrtar dhe të kërkojmë që të lobojmë në qeveri aty ku kush e ka në dorë këtë punë që të nxjerrin një urdhëresa, një ligj që teatrot të hapen dhe gjithmonë konform rregullave që duhen për parandalimin e COVID-19, se ne edhe ne nuk duam që të bëhemi shkak për të prapur sëmundje, se e dim se ç'do të thot. Por tani çfarë problemi ka kjo që të hapet teatri? Dhe nuk e besoj që e kanë në fund artin. E, në kjo pra, kjo është. Nuk është në fokus. Kjo është sepse ndryshe do ishte bër. Se s'ka mundësi që t'i lënë artistët kështu. Të shkretët kanë punuar gjithë jetën, me atë profesion jetojnë, jo vetëm aktorët. Ne kemi miq shumë këngëtar që pëmbarojnë dhe ato pak, atë pak buxhet që kishin më njanë, dhe si do t'jetojnë, si do vazhdojnë, çfarë punë të bëjnë ata tani? Gjithë jetë atyre është ndërtuar mbi artin e tyre, tani ku të vendë, çfarë të bëjnë? Qose ti si lejon të bëjnë? Ka një abuzim shumë të madh për këngëtarët, unë njoh shumë prej tyre personalisht, jo po paguhen kaq natë, jo po aq natë. Këngëtarët janë cop cop. Po le të paguhen është punë e tyre, ata kanë jetuar. Këngëtarët janë. Ata pse se kanë rregulluar këtë mënyrë? Edhe ata janë si ne, të panumëruar, mos kimë rak. Këngëtarët janë cop cop nga legët, kanë marrë shtëpi, paguajnë kredira, kanë fëmijë, kanë ndërtuar jetën në bazë të atyre çmimeve të live-it dhe tani janë një vit pa punë. Mua më vjen turp që emra kaq të njohur të muzikës shqiptare tankohen për të punuar. Për shembull, më vjen shumë turp që ju jeni të katërt këtu në studio dhe ankoheni se nuk ju lënë të punojnë, apo ton deta që mund të jetë duke më parë tani nga televizori dhe që ankohet. Dhe ka shumë të drejtë. Po pra, domethënë kjo është skandaloz, por kjo është tjetër histori. Rita, më the që mund të bësh premier, do të hapësh teatrin pa i pyetur si e ke mendjen? Premierën e kam me datë 5 nanor, aja nuk diskutohet. Halle asë kam dy premierat, kam qef me mujtë me qitë tre, të dorë të ba qitërit. Dhe në më thanë, unë e kam të ba menën dhe të të ba dhe nuk e vend të skutim absolutisht, sepse me këto lojë rekla shabzu, që të na imponohen, që nuk e kuptohet, sepse po e deklaroj këtu, unë dhe kolegë të mi, rrimë të kafe të gjithë bashkë. Përveç kafe, ku mund qife, po ne jena në punë më shokë, jena në punë qysh me katën 3 qeshorë, kur në ashtë në urni me zbatuar ari zërtarë. Kime 3 qeshorë, ne kena kanë qështë të pashë. Pa, bravo. Që unë hapë shumë, se këta nuk e kuptojnë që jena jena bashkë. Në rrimë jena një familje më, teatri i gjerin të pashë, një atë shmejtë na jena, jena një familje, hamë bashkë, rrimë bashkë, vetë dhe me shpefje të shkojmë dhe për shpia. Të periullën tjetër e kena bashkë, po që të më thanë për kja? Që të më thanë kja? A dalin një për zyra për një njërë, apo kanë të shdo njëri një dyrë? Së pa mërë me adja mu, të kena pushtën me pasë të shdo njëri një dyrë. Pa 4-5 vete për zyra janë që të këmërë. Të falët, se bajnë që e asikur nuk shojnë. Nuk ka unë nuk kam asnjë gjë në dorë, por për një gjë të premtoj, nëse do të hapësh teatrin pa pyt, nuk e di se çfarë do bëjnë spektatorët, po unë do vi nga Tirana të shoh shfaqjen. Mirë, hajde me gru dhe kjo është tendenca e spektatorëve sot. Urdo? Kjo është tendenca maksimale e spektatorëve sot. Na kanë ndjekur në cepa apo vende të cilat nuk e kemi pritur më përpara. Dhe përfitoj nga rastit, them një tjetër vendim skandaloz që ka marrë Ministria e Shëndetësisë dhe Ministria e Kulturës, që ka vendosur që panairi i librit bëhet online. Skandal, turp. Domethënë, turp. Bëhen të gjitha tubimet politike live dhe shohim nga 2-3 ditë dhe bëhet online panairi i librit. Dhe këta të cilët e kanë firmosur paqin faqen e zezë. Sepse është e vetmja mënyrë që shpit botuse të mbash hapur, mbas kësaj krize, pandemije, shkrimtarët me lexuesit e vesh, autografet. Të goditet libri. Të goditet gjitha. Dhe lijen të lirat, më falë, me gjithë respektin e programeve arktuse në televizion, po janë një stat tjetër. Dhe lijen të lirat talavat në kuptimin
E kuptova, e kuptova. Por... Sepse popullin, mbaje popullin me aheng, sa gjë e bukur, sa jetë e bukur, dhe iqe nga këto, mos mendoj për halët. Më falë, nuk është në Shqipëri, është politikë mërë botërore. Dhe nuk ka ardhë virusi si me porosi. Është një armat njerëzish që i kanë ndërtuar jetën edhe në përmjet librit, janë redaktorët, korektorët, punojësit e shtypshkronjave. Shkrimtarët, menaxherët. Nuk është botërore kjo, sepse ansambli i Berlinit e ka hapur me 35% të vendeve. Po, pra, po. Kështu që nuk është... Duke zbutur këtë gjendjen tonë këtu, për të mos u treguar shumë agresive. Nuk do të harrojmë edhe një gjë. Që qeveria gjermane, qeveria gjermane është e vetmja qeveria europiane që nuk ka mbajtur vetëm artistët full time me rroga, dhe ku flas për artistët nuk kanë vetëm, por edhe ata të cilët janë të kontraktuar, dhe këtu kanë parasysh jo vetëm aktorët, por kanë muzikantët dhe çdo lloj arti dhe piktorët. Qeveria gjermane i ka paguar 100% dhe ndërkohë tani po lejon që të jepen dhe shfaqet. Mbështetur në programin e një viti më përpara, në mbështetje të programeve në vazhdimësi që u ndërpren në mars, vetëm valën e parë ka shpërndar 17 miliardë euro, duke mbuluar edhe ata një protokoll për këtë. Absolutisht, po. Vetëm në Berlin për 20.000 artistët, po themi interpretat, po krijues, vetëm javën e parë janë shpërndar nga 4.000 deri në 14.000 euro për bilancet e tyre njërën tjetër. Por po flasim për një shtet që e ka sistemin, e ka strategjin, ka edhe ligjin. Kanë punuar për këtë ditë. Ju falenderoj të katërve me një thirrje fare të thjeshtë, hapni teatrin. Nëse nuk e hapni, do e hapim vetë. Faleminderit. Faleminderit. Keli do jemi në kontakt bashkë, sepse ne duam që t'ju ftojmë për të bërë një promovim të librit tuaj të fundit, për të patur një autograf nga Enkel Demi në Korç me gjithë dashamirësit e librit. Do t'jemi në kontakt. Thuaj Zamira se është ore të vërtetës, thuaje. Jo, do thuaje Zamira. Ne kemi një bibliotekë të re tani dhe duam që të marrim disa nga autorët që ne i duam fort të fundit dhe t'i kemi në Korç. Kështu që do të flasim, Keli. Rita, do të erdhim. Festa live nuk refuzohet. Ja, ju përqafoj fort. Gjithë faleminderit. Faleminderit. Tani më skuqen nga turpi. Kjo është e gjitha. Mirë, pas pak në Vero Belli dhe një herë faleminderit.